Për shëndet e ndërruar mi erdi momenti ku ne takohemi me njëri tjetrin gjdo fundjavë, kemi lënë orarin ton të zakonë në fakt dhe ditë tona të zakonë me fundjavës ku ne takohemi, ku sërish personash tjetër do të kjetë histori për të rëfyër, nuk po e vënoj më tej, po shfaq foton e në ti të fëminis, po ndjek ritualin ton të përherëshëm, ja pra, ti kërish kjo është fotoja, ku i fëtuarim ka ishën fare i vogël, Të nërruar miq, kemi të nëjësi së bashkë me e në studio, sot tjetë zoti Shpen të Polaj, kam shumë të që ju kam këtu, po ju lutem do më lejoni që unë të lezoj të tëra ato që të ka ju keni bërë në jetën tuaj, sepse nëse do i thosha për mundës do ga boja. Zodhi Shpen Topolaj ush, ish u shtarak karjere, shkrimtar, poet, publicist, autor i gjashet librave me poezi, proz, romane, publicitet e tjerë, ish kryetari lidhës së shkrimtarve dhe artistve të rethit dursit, nën kryetari shoqatës komtare në Skëndër Begasi, sekretari shoqatës e intelektualve të rethit dursit dhe kryetari bordi drejtues Teatrit atrit Aleksandr Mojësiu të dursit, si dhe i dekoruar ambasadori pashës. Mua vjen shumë mirë në no, fakt që ju keni mbajtur në bishpatula shumë dhe tyra një të tuaj, dhe vazhdojnë i tjeni po kaxi aktiv, ashtu se që duke ndërruar miqë, ne kemi të mbushur tavolinën avolinën ti me këtu me librat, e Zotit Shpend, mungojnë shumë e shumë të tjerë, me qëta të do flasin gjatë rrugës. Zotit Shpend, edhe njerë ju thashë që është knajsi shumë e madhe për mua që ju kam studio, kemi rukëtim të gjatë për të bërë. Në një ore gjusën do mundohemi të përmbledhim hmm. gjithë historinë e familjes të tuaj dhe të uajën. Falem që po vija për në studio të më kujtua diçka nga mizneri që thotë mos fol për vetën tënde, ndë, të tjere të flasin për ty kur të kesh t'i esh lërguar. Mi po teknologjia është e tilë që do zdo këshu do komunikosh Petir. e je i detyruar të flasësh. Për ndaj unë u falderoj që më përzjodhët mua, si kur se u përgëzoj për gjithë sa bëni me vlerat intelektuale, kombëtare, të të gjitha fushave, në programin të uaj, aqë të shikur, aqë të ndjekur dhe aqë të realizuar profesionalisht. Ju falin dhe rëjbe Tash kemi rukë të gjatë për të bërën historinë e jetës të uaj, të familjes të uaj, e cila në fakt është një histori aqë sa sa e trisht, aty ka dhe bukurit e saj, aty janë edhe vojt e që ka ishur familja juaj dhe ju personalisht, për cilat të, të leshikusit tanë janë të interesuar sepse historit e shqiptarve, popullit shqiptar janë vërtet histori me shumë vlera. Êshtë e vërtet, por po ka që e vërtet është dhe ajo që pushkini duke parandjen këtë, dikur ka thënë, mos unë grusë prej dëshpërimit nëse jetat të gënjen. Qesh në ditën e trishtimit, trishtimi, ditë e gazit dhjen. Zemra me të ardhë me rronë, ga e tashme atë trishtohet. Kur papritur gjithë dojë gjë shkonë, për të shkuarën malohet. Unë vija tani me autobus për këtu, dhe këtheva kohë këndjathas të shkolla ime Skanderbej, që më rriti, më edukoj, më formësoj si, si shqiptar, si uh, kuadri arshëm, shkolla e oficerëve që sot është Ministri e Mbrojtjes, dhe vetëm shpirti ime disës si i është nga zëlyr, nga emocionet, nga kujtimet, pra shiko se si është njëri uh, ju, ja, i harun shumë gjera, është ajo jo thënje romakve që pësimet le të bëhen mësime, por ama gjem dhe gjera të bukura, në rrugëtimin e ti, të cili nuk e ka në dorë. Si thot një unë, nuk e kam në dorë sa dorroj unë kam në dorë si dorroj Dhe unë them që këtë unë dhe shokët e mi e kemi realizuar me ndere, me dignitet. Pa që jetë është, pa. Pikorisht, <coughs> ne pra kemi fëtuar. Do të anisim rrugëtimin pikorisht, do shta edhe më shpejt se sa i në këtë Jam 4 vjeqë aty. <coughs> Këtu e një pak i rritur në së të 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 kam vajtur në vitin 50, isha 3 vjeqë, si sot e mbaj mëndë, dhe duke kaluar atë urën e bunës po shkalas me një autobus që e që sata, në naime me dy binyak, Spartakun dhe Virgjilën, e cila vdikë po në shkodrën në moshe një vjeqare, se atërë dhe mjekimet ishin. Unë qatë herë, deri sot, e kam mbaj mëndë gjithë shka. Ati fillon, si të thuash, konshenca e... e Memoria juaj po, ka e mbaj mëndë shumë. Dhe nga po shkodrë arruaj, kujtimet më të mrekullushme. Unë e dua shkodrë më shumë se vetë shkodranët. Në përlibrat e të mi jam munduar të vë zemrën time për të, të treguar respektin që unë kam për shkodranët. Edhe pse kanë kaluar nga viti 56, dhjetra, dhjetra, dhjetë që jam larguar, unë edhe sot shkojnë në shtëpin ku ne jemi rritur me, me Spartakun, me prindët tanë, dhe takoj poltin që më qonë të këdhoma ku flia, të o gjaku si ky ku a gja Filipi në apik të ishte një gjuetari mrekullushëm, dhe i mbante të ngrota e në trokiste që hajde t'i hani këtu. Pra, ë, është e qudishme kjo Loj nostalgjie. është një nostalgji që, që vetëm me vetë vete njeri u mund të, të zbërthej kjarki, dhe kur të enton të e japë të tjerve, dhije që di qka do lërë mangut. Mm -hmm. Po u them që shkodra dhe shkodranët kanë zënë të një vënd të veçantë. Për para se shkojmë të shkodra dhe shkodranët, një nuk ishtë lidhje në fakt me shkodrën, jo, përve se për, ju të suan rethanat atje. Rethanat. Sepse ju keni lidhë në tjetër qytetës. Edhe origina është nga tjetër qytetës. Ja, kjo për shumbull <laughs> është një foto e bërë në moshën nëndë vjeqare, mm -hmm. para se të ikim nga Shkodra, nga Marubi. Unë, si sot e kam parasysh, që a ja, i ndë një, një gjusë more me mua dhe një gjusë more me Spartakun duke reguluar projektorët për të drithien, diri sa realizoj këtë fotografi, foto po, dhe kemi një të dy vëlezrit së bashku. Së bashku. Ne i ruem si, si relikte të shtrejta këto, janë se janë bërë nga një njëri që la emër në, në fotografinë shqiptare dhe në, dhe në bilen historinë e, historin e vëndit. Vërtet, Ta, është e vërtet. Rikëtejme dhe njerë, të këqyteti ju a i Lindjes? Unë rastësish kam lindur në Berat. <laughs> qytetin e Beratit. Po, mm -hmm. se baba im është kolonjar nga Novosela. Nësa nëna është nga agalin të vlorës. Familje shumë e emër në vlorës. Po, shumë mm -hmm. e emër dhe me kontributet të më dha atë dhetare, si që kanë shumit sa dërmusë e shqiptareve, nuk diskutohet, ata kanë qënë dhe shumë të pasur, pasurire shkrinë për për luftën e vlorës, për luftën nacional shqimtare, dhe i pan nga nëna me, me atë syrin e dyshimit, shi, si që ishte koha, nuk është. No, Edhe pse si si nëna ime ishte një nga antifashistet, e reja, një nga ato, si thua shi, e, e, e daluara në vlorë për mm -hmm. qëtërimin komtar, pa folë për baban që babaj, që me që e malstafën këtu në Tiran, që i rifare në psikografin kostur. Dhe ne do të, të, të flasim për babaj, sepse e meriton që të flasim për të. Pa, pa, dhe Ndërkoj po një e foto më ka kanë gjerë e gjatë tu. Êshtë gjyshi. Êshtë foto ja e gjyshi. Ky është islami. Mm -hmm. Ka qenë një burë shumë serios. Uh, nuk e njihte për këdheljen. Korrekt, a i deri sa në pleqerit të thell, me harzun gjyshen ton, nuk unda një sekund, uh, nuk pranon të në gjdo ngushtic të flinte me njëri tjetër ose më vete, do në të vetë me gjyshen, me gjyshen, kanë shkuar jashtë mase shumë. Uhum. Gjyshi ka një... Gjyshi në nështë ta në duke i fort po, dhe i ftot, Por që bërda kishtë e një lojë... Dhe kjo kishtë e bërë një, një, një shkollë turke, se uhum. ka lënë një blok të zime gjithë shënimet e tia në turqisht, që e ka shfridzuar në librat e ti babaj, dhe këj gjysh rriti 16 fëmi, 8 të tje, 8 vlaj që avran, kur vind e mësafiri në shtëpi për drek, kur e për cilnin, pyeste, ku dim që keni shumë fëmi, ku ishin, a i thoshtë në dhëmën tjetër. Pra, 16 fëmi, miku nuk e mërë vesh. të veshë, miku, pra, miku të rinjë në bëndë në Po, në bëndë. Nuk piti, u bën njëri më i mirë se tjetëri. Sot a i rubini im të vini ju të kun, zdo në lërë të bëjmë muha Se Sepse eh. janë për gjyshrit më të butë, do së kanë të gjyshrit. Uh -huh. Këta janë njërzit fare të afrë të timeti, po para këtyre ishte mërtua. A i ka një histori shumë interesante. Uh -huh. I marë andej nga seresi, i siel një arapë dhe e martuan me, me, me një kushërirën e tyre gjyshi uh -huh. dhe arriti të bëhet një edhe ky një kryetari këshillit nacional qëshirimtar, deri sa vdikë kryetari lokalitetit shëmtirit, kishtë e grua të mrekullushme ku ne venim gjithmonë për dreka, për darka, por sidomos pushimet e verës me Spartaku më shumë rrimë atje. Dhe ju e mba një mëndë shumë mirë. Shiko, Spartaku kur ka folë për këta i ka shkar loti dhe unë e ka parë televizor. Në e vërtet. Po unë tani po e mbaj veten se s'kemi bërë do asgjë që kanë bërë ata. Kemi shënuar inicialet e shtëpje këtyre në Luaras në lagjen Mataruk, shëtë, sëtë. Kemi malë edhe gjithë më bëjmë plane dhe mit, vetëm të moment të shikojmë atje që kemi lënë edhe të, të, të shikojmë ku e kaluam ne fëminin, bukur, në feminin, ajtë të bukur, si, si në aprisin, gjëbënin ata njërës për ne, nuk ishin fëmi, ishin tja zakonqëm prisin e për cilin tërku zhvite nga tirana, nuk kishin të pushuar drekat e darkat, dhe kur nuk, njëher, nuk unë grysën njëherë, nuk më rëzitën njëherë, për gjithmonë buzagas, gjithmonë... Po dhe mirë njër një uja juaja, ma? Ju si keni arruar kur, dhe mirë një uja juaja shumë e matë Po them, është, unë po them, në disa libra, unë u akushtoj këtyre Ati. faqet të parë, mm -hmm. Se shdi si më nërë tjetër po, ja po, po, në po, po, se si... Dhe mm -hmm. është më nërë a më e bukur për t'ja shpërbluar në fakt. Ndërko, familje po, t'ua po, po, ja, po, qof nga anaj nënës, qof nga në babajt, familje të cilat kanë kontribuar për këtë vënd, sidomos për luftën. Kanë kontribuar për shumë. Nuk morën në infarë më njëra shpërblimi që duhet po, me alinë. Po, ja të the mund. thash, ka qenë në cinkografinë në kosturi me përgjegjës që malë ishte fare i vogë. Pra ishte një nga eksponentët më të po, spikatur të luftës antifashiste. Po, basi u kryu partia komuniste, mm -hmm. ra në sy veprintaria i qemalit e qemali këtyre dhe u ndanë dhe tyre e nisen në kolonjë për të krijuar uh, qetën e parë, mm -hmm. pe një më dhjetë vetësh në kolonjë. Pas taj batalioni hakëmarja, ku i matë, ishte mori dhe motërën, si po hulësit pe... të polaj, mm -hmm. mori motrën shqiponjën, një, një, një burnesh e jashtë hala ime, dhe paralelisht vlajt tjetër ishe komandant i batalionit territorial. Janë ata që bën goditin e parë në gjashë orë i dështë Gjermanëve, edhe pse luft në këshin filluar me ko. Mm -hmm. Në një, një luftim në fshatin Kabash, bashkë, babaj u plagos. U plagos edhe tër rjetën plumbin e mbajti në kokë, se mjekët nuk e linin që të ta hiqte. Her pas edhe kur studion të në universitet dhe shkruon të libra, ati i vete gjak në hundët. Basi vdiqë në moshën pa bërë 60 vjeqë, se nuk përbaloj do të goditjen që i bërën më pas, ne e gjvarosëm në dursi për të asilë të nëna këtu në Tiranë. Mm -hmm. Dhe kure hoqëm unë e Spartaku me një shokun të onë deputet, pam më diqka shumë të trishtuar që nga zgavra e syrit të skeletit i ra plumbi. Edhe ishte një... Emocione, emocione është... Ta shti kjo është ishte... Êshtë të nërshme, në fakt, babaj tuaj, me gjitha të e kaloj momentin emocional, është një rrje goditën, rënd, <laughs> nuk, nuk e përbalojtët. Nuk tët. e përse fshiesh, nga loti është shumë i bukur, sidomos për njëri cili është mirë një, hoska i shumë për, për, për familjen e ti, për njërzit që e kanë rritur dhe e kanë edukuar, dhe për kontributit që ka dhëmë babaj juaj. A i shkroj një liber për luftën në kolojnë me titullin Partizante Gramozit, filluan, ishte dhe jurist një përse i ke përmëndur Petri Dumen. Petri Dumen ishte heroj popullit, kandidati bëros politike, shefi shtatë madhuris, antari presidiumit të kuvëndit popullor, uh -huh. deputet në gjitha legislaturat, njëri nderu i respektuar, nuk i vjen më u shtrisë shqiptare një figure t'il, uh, po nuk e bëra unë në këto post, e bëri partia dhe në respekti për partin, do t'a... Shrova e librin dhe e ditikohet Jo, e ke andyraqish. pasur Dhe ke pasur me larkë hedhje, ke një pasë, ke një qënë grupi puqis, që i përgatis një perspektivën kur të merin pushtetin, ta kishin budalë që të kosë, a i e pa vetën, të më thënë shumë të turpëruar, nuk mundi do të një hemoragji cerebrale dhe në durës aty të unë vdicë. Merë dhe shokët e ti dhe më lutën, bëj një liber për baban të ndë, bëj një liber për... Unë i thosha kam të lete, kam dhe të vështirë, se është i matë. Mirë po, më thanë mirë, me që është kështu, do t'a bëjmë ne. Por në zdim të shkruem, do ja ulin vlerat. Atere më shkrova romanin, zhgënjimi i partizanit të gramozit. Êshtë... Që unë do t'a ajgjë këtë po, tani? Po, ja, është aja tje me ka pak trash, po është. Po, këj, më falë. Po, e ajgjë i unë Poshtë, tani? Po, e dhe tretë të tje. Ja që nëse që unë? Po, kjo është Shgënjimi. i matë. Shgënjimi i partizanit Gramozit. Po. Edhe është jetë ati jetë ka dhe një fotografi dë, brënda, një jetë e quarë në tëmë. Me me gjitha të aji tash më ka marrë mirë nojnë që më rriton. E kemi, ashtu është, dhe kemi shumë pishman, ka qenë shumë i ndershëm, ka qenë shumë i drejt, ka qenë shumë kurajos, dhe ka pas plotë të tilë, mm -hmm. më ka mjohë shokë të ti, njërës, njër, jashtë zakonisht me virtyte edhe me vlera njërëzore të më dha, nuk prishpun. Por, kjo që e fati babalarve tanë që besuan si që kam besuar dhe unë. Mirë po, u shgënyu e keqë. U shgënyu e më keqë se kjo shgënyimi për një intelektual nuk do të t'je thjesht qa më njau mua, qa rinë njau vëndi tim, qa rinë njau Shqipëris, qa rinë njau populli tim. Edhe unë që ditëm në njëherë. Ajo njëher, që ndofte, pur, po. një personi i ndofte gjithë vëndit, po pa tjetër janë të lidhura, po por por, në fund të fundit, në gjitha është atë dheut, dhe në qofë se vëndi jonë, u izolua. U, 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 gënjenim dë njanë, lufën e botën, ne jemi vendi, rendi më i përparuar. Që hëm që nge më i përparuri, hëm nuk lejoje të shikoje as një stacion, as një revist, as një unë um pse lezova se ndofta do dalë më pas. Patine. Një liber të regjepqoses që në lëvdonte në Shqiptarve, më dënuan pas babajtë edhe mua e së më kusurë deri për ndjekje penale e me radhe me radhe. Pra, ajo ishte një loj se devi nësë do të thoni kështu, sepse përse ishte hasmarja ndaj babaj. Pa tjetër, por? pa tjetër, uhum. ma thoni Shqip, edhe miku Petri Dumes, kur i kujtoj dua. A di pëse nuk është të ndersh me njërë të flaqë shumë për këto vujtje, se kanë vujtur të tjerët ku e ku. Sa tjetër, kam dhezuar libën e vera Bekteshit edhe them të drejten më duke në këto vujt jetë tona pak si shumë të lejtë. Dhe mua ndjen mirë që dhe vera objektisht në kam pasë në jo të studio, edhe ajo është nga personale da jo, shumë dashurat mija. Por, se cili e ka pasur vujtën si pas mënyrës pa ti, se cili është goditur në mënyrat të ndryshme dhe format të ndryshme, dhe edhe historia babaj tuaj dhe juaja nuk është më pak e lehtë në pak. Ndërko, një ko, një ju ishtë të, të më të i mapë. Babaj u quajtë antari gubin kërqistë. Po, po, po. Nuk ishte e letë për atë po. Ndërkohë që ju kështë të luar shkollimin, kështë të marrë tashme një drejtim u shtarak një të nëtuaj. Në atë ku isha vetë ja. ja. oficer, po, isha komandant në batalioni tua, ja. po, pra, në durës. Tili mishë kështë të bërë shkollon e mesme. Dhe po mbaroja universitetin një kosisht, po. juridikun. Uh -huh. Uh -huh. Pra, kështë kaluar shkolla po, së këndërbej, shkolla e lartë u shtarak, për po, oficer. Po, asë mendoja unë që uh -huh. mund të ndodhë me ne. Në këtë drejtim në ishim Reptësisht të garantuar dhe me gjitha garancija është e ndrëshmëria janë. Kur se a kishim kujt me hile, kujt se a kishim... Ne si gjithë të tjerët punonim si që punon gjithë kush që që, që ka një farë, si thua shë vlerësim për nderin, për familjen, për vëndin e vetë, për detyrën që i kanë caktuar, për ata që i kanë ngarkuar në atë detyrë. Mm -hmm. Mirë po, qatë thua shë qatë i bësh. Unë edhe uniformën e kam pasur shumë me rakë. Sa do që kam qenë shumë larkë 20 mm -hmm. vjetë, andëj në kalaj e turës, baltrat, se esja 10 km vajt e 10 ardhje, kur vija në durës, Kjo është një uniformë, akoma ku janë gradat në një gaboj. <laughs> jo, unë jo? un jam hegjur? oficeri parë që kam dalë pa gradat. Janë hequr gradat. Po, janë hequr mm -hmm. gradat. Mm -hmm. ja, tani në 28-et djetëtortë, 6-et djetët e 6-tës, ne dolem oficera dhe mua më caktuar në durës, paralelisht baba ishte oficer mm -hmm. dhe atë e quen në dibër si prokuror të rrethit me kishte jurist. Kja. Kjo ka qenë historia. Mm -hmm. Edhe ikëm nga tirana. Basi kishin vajtur në disa vënde, si që ishte Berati ku linda unë rastësisht, Vlora ku lindi Spartaku me Virgjilën, Shkodra ku ndënjë 7 vjetë, tirana, të ndënjëm 10 <laughs> vjetë, vjetë mm -hmm. dhe baruam mm -hmm. shkollat dhe durësi ku Unë vazhdoj e dhe sotë. Dhe vazhdojnë e të jeni akoma po, atje. Po, po, që në durës e njësa, se nisa, si oficier e mbylla në gjykat dhe në përmarimi i gjyqësor. Mm -hmm. Dhe sa dola në pension. Me pak fjalë mund themi që jemi oh. nga gjithë Shqipria, oh, po, po. <laughs> pa nga pak. Me gjithë atër, jo, uh -huh. këto foto nuk do, do fillojnë akoma të këto për t'i komentuar, jemi akoma shumë herët. Unë do doja të, të ngullë këmë sërrisht e kisoria dhe. juaj. Mm -hmm. Do doja pak nga së moja memorien tek fiminia, tek të këtë fminia juaj. Të këtë vitet e shkollës, sepse janë vitet vërtet bukur. A ku ju akoma nuk ishqit filluar që të, të, të përndisheshit politikisht. Po, unë kemi qenë shumë të lidhur në e fmit. Ne ishim të mama ta djemë të rrugës palë, këtu në Tiranë, e kishim shpinë të medreseja, dhe kishim mm -hmm. një idhull për na jotë panon, që me ne e kishte, a i nga donë shumë, ishte njëri shumë i komuniku, shumë ishte një familje mrekullush me dhe ata. Mm -hmm. Edhe aty ishin thuj se të tërë oficera, uh, midis uh, dy palateve tona, ishte një palat tjetër ku jetonte një major inxinjer që e quni Thoma Rafaeli. Thoma Rafaeli e kishte grua në Rusë quni Maja gjë më të bukur nuk ishte. Dhe t'ishi një vajzë, një vajzë uh, Helenën, dy vjeqe. Kur dilin atë atë të tre, ne lirim topin, dalonim lojen dhe, dhe shikonim, shikonim dhe. këtë qift të mrekullushëm. Mm -hmm. Ky kishtë të studuar në Kiev dhe ishte vajzë generali. Mirë po të shnovi, erdi kjo periuda që u prishëm me bashkimi sovjetik edhe Maja iku me gjithë vajzën në e uh, Ukrahin. Mm -hmm. Bashkimi sovjetik që u jetë. Ndërsa, Thomaj, duke qënë në Ministrinë e Mbrojtjes, tentoj bashkë me vlanë e ti, tenorin e famshëm, Pinkertonin, Stavri Rafaelin, që ishte dhe skenograf i operas, edhe a i një yllë bukurie, ishi një familje mrekullush katër vlezër, i kishin gratë të huaja, dhe ishi nipat e teto poliksenit të korqës që si ka muzeun, mm -hmm. e cila nuk bëri asgjë për të ndërhyrë të e këndër për... Dhe i kapën këta atje në pois, të liqeni po gradesit në pojsh. Të kësa të në I arrestuan, bashkë me Trifon Gjagjikën, poetin Ushtarak, dhe Vangel Lejon dhe Fadil Kokomani, dy gazetarë që ishin barua në Leningrad, sotë San Petersburg, u bën gjyqin, dy të parë, si Ushtarak i dënuan me vdekje për tentativa ratisje, ndërsa këta dy gazetarët nga 25 vjetë, tenorin 15 vjetë, burin e Marijës Mugarezen prindët e thomajt i bëj një letër e në verhojtës dhe i thonë që me qënë se nuk sodi në një dëm, fale mm -hmm. djalin tonë, fale mm -hmm. një jetën. I qojnë përgjigjen që nga presidiumi nuk meret parasysh. Kur vete i letra, kjo plaka kujtonë se në nësysh, në dhimitra nuk, uh, ish plaka jo, po në duke i ne, në atëko, uh, fillon këndon në për shtëpi, Në qefi që ka ardhë përgjigja, i shfalë jetë. Se ljeta. kujton se do ishte Priti pozitive. Priti thot, po, i Gjakristaci. E hapë thot, presidiumi ku vëndit popullor, pas i mori në shqyrtim për të, kërkesën tuaj, për të anulluar vendimi gjukatës lartë, u bërë me dje se e lë atë në fuqi, për konsekuencë, djali pushkator. E të nërë. Atere a i hapë të stjerë, të astjerës, fillon i bje një arje, pa po themon Rigoletës, edhe lotët i binin breshër në bjatë. Dhe Mbitjane. këtë skenë shikon motra grënë që rrinin që rrinit e palatët e aviacionit Halimeja në një, një hyri, në një apartament. Pas ta e kuptohet, masat që u morën, ata dy shkruan letër e në verhojgjës, ku qëfar nuk thoshin atë letër, një të i rigjykuar, edhe ata me pushkatim. I pushkatuan poetin Trifon Gjajgjika, thomara pa elin, majorin, Vangelejshën Fadil Kokomanin. Kater vetë për tentativ arratisje. Në të e të Ja, Pa bërë mm -hmm. as një gjë, as një, ashtu është. Mm -hmm. Dhe, ta kam fjallën këtu, kjo ishte që mbaj mëntun mirë na fëminia jonë. Po fëminia jonë ishe bukur. Ne venim edhe futeshim në përbacet e atyre komshive. Dhe bukra ishe dhe djemt që ishin të zotët e atyre baceve, merë një piesë me ne në këto aksione për të për të vjedhur vete në vete. Ka përsenin vet. nga muri. <laughs> Bashkë me ne dhe ata, vjedhni vete në vete. <laughs> të <këmë> të ishte bukuria. <laughs> Lë vizni, mjo si sot, sot nuk uh, fëmit, se kam drishuar gjera të ashtu, nuk e di, po rritin pa fëmiri, me thënë të drejtën është shirë. vërtet, shi, është për të ardhë bëkesh. <laughs> uh -huh. Do shta i mungojnë ato pantalonat e grisura, po ato duar të bërë atë nga të rruzuar dhe gjunjët gjithë zonjnë, janë. U bu të do marin lejë, do shëqërohen dhe ashtu Po, të, pa qita. Nuk uh, ndryshon puna shumë. Ka ndryshuar kohës. Po, po, po. po, <laughs> po. Uh -huh. Edhe kështu, para, këtë dhe shatë them, para një 3-4 muesh, basi e kërkova rreth 55 vjetë, Dhimitër Bitrin, shokun tim, stomatolog, që jemi rritur me të, e gjeta. Dhe u takuam, a i kishë në shkodër, tani në pension në Tiran, si shi bërmbar, po pyet dhe pyet këtej. E gjithët. Unë i kërkoj shumë shokët edhe miqët. Shokët feminist. Shok feminist. e feministë. Shokët e feministë. Ka ndënë mbresa në memorien tuaj. E ku janë të... i ndjek, mm -hmm. i takoj, këna që me ta nuk e di sa ashtu. Dhe them që gjdo njeri e ka këtë ndjenjë, po duat të themeru e kujtimet më të mira, si do të ketë qënë fëmiria, dhe me privacione dhe me vështirësira, në jende, me mungesa, nuk diskutohet prapë kaloj të shkolla mi sto mame, sho atje, tak më bënë zëmërëse. është jeta i njëriut, janë lidhur shumë kujtime, lidhur shumë gjëra. Më së këthehen ato. Absolutit, që... absolutit. Por, gjithsesi, se fëminia ka qenë e bukur, uh -huh. ka qenë e bukur, uh -huh. me thonë të drejtë. Ju keni qenë e një është... qënë si mirë, në fakt. Por besi ju pëllqenë dhe të luanit me shokët, por i dolit shumë edhe libra në, në shkollën. Unë fëminin, unë, unë vajta në shkollë së 13 vjeqë, dhe hyra në i botë krej tjetër. Shkolla Skënderbej ishte një gjimnas, por një gjimnas In shumë i disiplinuar mm -hmm. me mësues që unë nuk di ku është i zgjithë ata njerëz dhe kam shkruar libri është shkyrë këtu. Shkolla ime Skënderbej, mm -hmm. poshtë, ty tre. Ja do ta marrë unë tani. Dhe nuk e di. Sa shumë libra kemi këtu dhe sa shumë na mungojnë të tjerë. <laughs> Shkolla ime Skënderbej mm -hmm. dhe t'i kuar shkollës tuaj. Pa, pra? Shkolla Skënderbej. Mësus që, shiko, Leka Macedonisë ka pas Aristotelin Mësus, dhe pyetën njëherë raporti i Filipit të dytë babajtë me Aristotelin Mësusin. A i tha, babaj më ka zbritur nga qellin në tokë, Mësusin më, më ka ngritur nga, nga toka në, në qell. Shumë e bukër. Kurse edhmon dhe amicis, shkrimtari famë shumë italian, sidomos për fëmi, për ishi ta. me kletëzonim, thosh diqka shumë të bukurë bëj kujdes kur zënë në goj fjallën mësus, se mësus i thot, është pas prindi i thot, emri më i dashur, më i ëmbël dhe më bujar që egziston. Pra, gjithë kush e ka këtë konsiderat për mësusin, në kohën ton, edhe sot pa tjetër, për mësusët ishin shënjtarë, ishin unë që të kujtoj për para Ali Kastratin, mjeshtrin në madh të sporteve, Ismet Bellovën, legjendë dhe gjallë, është një njëri fenomenal, Viron Sinzon, me një autoritet të jashtë zakonshëm, po që kur së beti njëri në klasë, punon të me mishë me shpirë që të gjithë, lëndët e ti, Kja që ishin matematikë, fizikë, lëndët më të vështira, uh -huh, uh -huh. a i ti kalon të... Na donin, O, Zot, që bëni me ne? A i që një kapter, të tërë që më dhigjojnë, që kanë që në Skënderbej, a s'ka Legendarë në shkollë në Skënderbej. Nuk di, asë në përfilma nësë mund të realizohet një njëri t'il. si është puna. Unë mm. thash për atë gjyshin tim. Gjyshi im, aqë shkollë k'ishte, por kujto pak babajnë e pedagogjisë, Jean-Jacques Rousseaujnë. A i me... me, me të, Levaserin, këtë Tereza Levaserin, po, po Levaser, kishte pes fëmi. Ky miku i Dalamberit, ky miku i Diderojt, ky që i jep të mëndë gjithë botës, a e di ku i rriti pes fëmite vetë, në shtëpin e fëmisë, kurse gjyshi im që të thashë atë, 16 fëmi, i rriti po pa shkollën e ati, pa aftësit e ti pedagogjike, pa teorira e filozofira, kjo është një qudi, edhe këta njërës, kuj ka përnë kjo si shë kishtë në një shkollë, kuj ndofta ndofta një 7 vjeqare, mund kishtë. E kishtë fituar nga jeta. Por nuk imaginohet se qarë dashurije, ruaj me dhe sot që a i së pa folë që ne kemi bërënderimet muzeum historik me Mikado Shakogjën, kryetarin e shëqatës tonë, doktorin e shkencave, mm -hmm. që është i papërtuar për këto punë. Mm -hmm. Pra, qenë njërës të jashtë zakonëshëm dhe në në një dashuri për njëri tjetrin, dashuri për vëndin tonë, një në gjetëm një mjedis atje, e, te për të gëzushëm, te për entuziast, se ideja kryot nga larkë qarë bëni këta me automatikë, si që, jo mërë jo, atje ishte një gjimnas me aqë qytetari, me aqë kultur, me aqë mësuset tona, të, unë vete sot në përgjimnazë, edhe u them student në zënsve. Po, bërë një bërë një të dal një të më deklamoj një poezi se do t'i po. dhuroj një roman me po. autograf. Po. Të të rullin kokën. Unë tani të më pyet që ti ku të duash. Unë banë mund të gjitha. <laughs> tërpo, jo unë, të gjithë shok të mitë. Shkolla Skënderbej kanë zjerë 700 poetë me libra. Tani së zhvëndin dofta ti në mërovit. Që bëna, po që po gjullizare qiqua, po që bënë ajo me ne, po si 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 ta ta fuste në gjak atë dashurin për letërsinë, O zotë, po jam janë shëmbëll të pavdeshëm këta. Mshumte. Kadri e kopliku mësusë, me bashkin kopliku. Po ato kanë lënë emër sot e kësaj dite, po kështu ishin të gjithë, gjithu, zdi këtë numëroj e këtë, shuk, të mrekullushëm, të, të donin si kur asë fëmite vetë, nuk, nuk i donin. Jete gjallë pastaj, me kinema, ne na merrin në reshtë, ne na qonin në opera, na merrin në reshtë, me bandën në krye, na qonin në teatro. Do me thënë, na qonin atje ku, ne të dashuroshim me, me, me këto, me këto uh, magjirajt të, të këtyre arteve, edhe me t Në kur vinte ajo, uh, ora e operas ka qenë, nuk e di, a ishte hënave, në tërë Skënderbega, si tërë shkole bashkurë, në rrinim di me, me një dëshirë të madhe, që atë ne në nak ishtë, pëse, dinin të punonin me ne, me, të, me një loj, si thua shë, uh, aftësie të qëndicme pedagogike. A e kishin nga përvoja, e kishin uzdi që të them, Ishte përkushtim, për ishte përkushtim shumë. Dhe ndoshta ishte fati malë që ishte i brez pedagogës dhe mësusës. Pa folë pa, pas taj që sporti, sportin në shkollën, së këndërbe, pa e, e mjeshtra sporti dhe mjeshtra të mëdhenj sporti kanë zirë e shkollë. Të tërë së do mereshin o me gjimnastikë, o me sportet me top, volejbol, basketbol, futbol, ne kemi nëzirë sa perlat musta, lojtarë të komtares, o me boks, o me mundje, kush disa kampion ka Shqipria, unë mund të them vetëm Kane Falu si Kaleshi, mm -hmm. ka mbi 120 rekorde ka. komtare, Skëndër si me mua ka qenë. Ja, është ikon, është ja, Kjo është e vërtet, atashi. Po këshu ishte një koteli pesh ngritës, edhe ky me rekorde pa funde, pa shu, të tjere të, të mundë sa, 10 herë, 12 herë kampion komtarë. Kjo është një fjalgoje, po isha jo shkollë, ishte puna atyre pedagogve, Pedagog, atyre më. mësusve, atyre trajnjerve, që, që vinin shpirtin e tyre me ne, për të ndëruar veten, për të ndëruar shkollën, për të ndëruar ushtrinë. Kto janë, si thua, të vërteta që ne na bëjnë të ndihemi mirë, të ndihemi. Sa më vjen shumë mirë që jemi në moment shumë të bukur. Kujtimi është tuaj. Më vjen shumë keq që ta ndërpresim për pak, do bëjmë hapjet publicitare, do rikthehemi sërish shumë, shumë, shumë shpejt. Publicitet. Ja, kur rikthehemi në pjesën e dytë, jemi pikërisht në vitet më të bukura që ju keni kaluar. Ja, fikur i zhvite dhe shkollës. Po, shpartak po sh student. Po, kujtonit në fakt pedagogët tua, i shokët tua, ndërkohë këtu është një foto me vlajnë në shpartakun. Me vlajnë, po, mm -hmm. unë vazhdoja universitetin po. edhe Spartaku ishte, unë me korespondens, Spartaku ishte te filologiku edhe jemi takuar e, të dy vlezrit. Të dy unë erda mm -hmm. nga dursi, po, mm -hmm. e, Spartaku me letën të shoqen, <laughs> tu janë në peshkopi, mm -hmm e ka pasur uh, në zënë se maturante janë dashurua, kanë një histori shumë të bukur. Po, uh, E dim në si histori në Spartakut. Po, si që kam edhe unë, se unë mm -hmm. un kam shkura librin, romans me letra dashurie me Tatjana. Ja keni gjithikuar si bërë shortes tuaj. Po, të tërë, mm -hmm. të letra si që ishin, i kam hedhur në një librë më vete. Ndërko, ndërko. Po, Spartaku, Spartaku ka qënë disidenti madhë, që atë herë i bandë. Po, po, kishte mm -hmm. e këshu. Këtu jemi me, unë jam me ti me shoqe Tatjanën, mm -hmm. është Eda, këte Ed Lira, Vajza, mm -hmm. tjetra blertha që është në durës, edhe këto janë qupat e Spartakut. Mm -hmm. është, pra me dy, dy vajza tua po, dhe me dy mbesat, po, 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 që parë bekimi me është, vajza, po. është bekim shumë i matë. Tu janë, po, Spartaku është me shokët e ti <laughs> që kanë qënë në peshkopi, mësus në gjimnas mm -hmm. edhe në përkëshu këto veprim tarit, Spartaku arith, është mbra pa, atje pak me i gjati. Mm -hmm. Se edhe Peshkopia ka pas një shoqeri shumë të mirë, kanë shkuar shumë, Spartaku dhe sot e ruar misin me të gjitha djemë e dibrës, ishin të njërës të mrekullushëm. E, u bëj një si tip Potter, das me këshu Potter nga des. Spartaku, mm -hmm. e, por në fakt të dy në thuaj se pak shu. Jo ceremoni shumë të mëdhaja. Po, mraja, jo me ceremoni pre. dhe pak me shere <laughs> i kemi marrë gratë. <laughs> <laughs> mm -hmm. Ndërku po në nga smorë gjia me këto foto dhe po, nuk po në lëtë përqëndrojmi po, të historia. Jo, jo. mirë bënë, se ne me Spartakun kemi qenë gjithmonë përvese vlezër dhe shokë të mirë, kur sa si jemi ndare, kemi dashur njëri tjetërin, sa unë që kur shikoj që se në përgjyqe kam parë loj loj, për një pronë, vëlezit me njëri tjetrin, jam përfolur, jam. Kjo është dita kur shkuam për gradetse dhe u ligjerua feje sa jonë dhe kemi bërë këtë foto. Po të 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 këtu, kur jeni njohër dhe keni ligjërua... Jo, kishim përishë. vite ne që ishim njohër... Ndërko, dhe, kjo datë, pa. ju kishit mbaruar shkollën? Unë isha oficer, unë sa dole oficer u dëshërova oficer. me Tatjana. Tatjana kishë mbaru klasën në 7, thi dhe i klasë 8, unë e takova në Ersek në festën e batalionit Hakmarja. Kjo kishë ardhur të tezja e vetë, unë kisha avajt kish e gjagja i djali cilit, kishë marrë tezën e Tatjana së përgrua. Atje u pamë për herë të parë, edhe u pëllqyë është e qudichme, kjo përnda është e bukur dashuria. E dashurin e shikim e, të farë, me sa duke. Pikërish, pra se është ka të papë, e thote gjensuja, të misteret e Parisit, thote dashuria është ashtu se ka të fshetën brënda, ka të papriturën, ka emocionin, ka të të që është shkruar shumë pas njeri si ka dhe një definicion përfundimtar fundim dashurisë. Me gjitha të kanë shumë vite shumë pukra ku dashuria ishte e vërtet dashurisë, u prandaj... vishte e këthyra, ko një interes. Pa tjetër, unë prandaj ishtë <laughs> botova letrat e dashurisë, se shikoj që po thahet shpirëti njerëzve, u bënë shumë me, me këta celularët, si kur luajnë, si kur talen, si kur pandjenja, ata nuk e dinë se qarë emocione shpërftohen nga dashuria e vërtet, se sa, se sa karakter kërkona e ta duash, mos luash me jetën e tjetërës ose të tjetërit, uh -huh. me familjen që ke kryuar, të rrish besnik sajt, i, i përkushtuar, të mam bashkëshortë, ti dhësh gjokësin vështirësive, pengesave që të dalin, le jetë si tjetë ajo, ato zhvillimet politike, ku di ti, se koha të regoj që shumë për hirtë të arrivizmit, për hirtë të karrierës, për hirtë të disa gjërave, reputacionit bënë atë që i, i prishën familje, t'i lanën, nuk i përbaluan, si që pati dhe njërës që me tërmënd ditën të qëndrojnë deri në fund edhe ata janë shumë të respektuar, Papire. respektojnë vetën e tyre, familjen e tyre. Papire. Ne shqiptarët e kemi gjithë madhe familje në pikë muabeti, në për botë, në për Evropë, ndofë kanë dryshuar disa nocione, disa gjera, edhe e marrin letë këtë punën e zgjidhjes e martesës, mm -hmm. ose kalimit, kur i themi në bletë më bletë, Mirë po tek ne akoma edhe shumirë që rruet soliditeti familjes, ajo, si thuash, respekti i ndërsjelët në familje, ku, ku, ku burë e grua janë, si thuash, me disa detyrime, ashtu si që kanë bërbetimin atje në, në, në kur kanë vajtur në të oficjari gjëndje civile, ashtu të duhet të zbatojnë gjithë jetën edhe me thënë të drejten. Dhe ju i këni shëndruar këti si parimi gjithë jetës të uaj. Unë munduar, stuaj. po, jam munduar, jam ja, munduar, po, po them, edhe bashkotos. pse kam lindur ditën e San Valentinit. A, sa bukur. Po. Dhe dhe mm -hmm. në 14 shkurt. Me pra, gjitha të bashkësor, bashkësor të si stua, ja thëtë publikisht nuk e keni traktuar shkuret. <laughs> Oke, okay. dodoj aty nga së më jasërrisht të kjo foto. Sepse... Babaj. Uh, sepse a fërsisht dhik... në këtë mosh vdih, babaj. Po, të ka ishën mosh, akura ishte... I goditur, i, i goditur histori pa kur. Me që të do donim të të, të të ndani në histori, që ju do na po, të nësilë. Do fëta, histori baba e babajtim është një arsuje që mua më ka bërë që në shumë nga libra të mi, unë të shkruaj për këtë kategori njerëzish. Ishin uh, shqiptarë të mirë, ishin familjarë të mirë, uh, unisën nga azgjëja dhe arritën në jetë, të të bëjnë kuadro, të shkolluara, të arsimuara, i jepnin shëqëris, gjithë që a kishin, nuk mba një rezerva, nuk dinin hile. Njëres të mirë, dhe, nuk, që nuk i buni po, kishë kujtë. Dhe kërë erdi puna, ti marë si sorra bufin këta njëres. Shëmbëllë është libri ushtuar Generalit Abbas Fejzo Romani, mm -hmm. euh, Luani Kafazit, se Abbas në Arabishtja do thot Luani kush e ka njohur atë, e di se qa eruditi, a i edhe sot e ka në plakën e artë Akademis Frunze në Moskë, emrin që kam baruar me medalja ari. Ishte poliglot, ishte njëri që i bëndë e nderë vënditon, ishte a i që me nismën e ti, me përpjeket, me energjit, me këmungullin arriti të apajisë ushtrin shqiptare me 1.200 tanke dhe mjetet blinduara. Isha i që dhe ditën e fundit kur për dënohej, vriste mëndjen për taktikat e luftës, si kur t'ishte Guderiani i, i Gjermanis, për, për e, e hante me raku për, për armën të cilën drejtonët. Yes. E ta marrësh këtë njëriti pa të bëra zgjë, ta fuqë në burgën e latarëshëm të burreli. Këtë për ego personale të dykut. Por nuk e, këtë këshë, nuk e di, atë që ka bërë në me këta, a i ka dënuar pa fundë për pasuri, për ata që ishin familje të mira, me emrë që kishin një autoritet, që tash ishin intelektual. Dakort, por ama, edhe shokut e tu, edhe ata që ishin ndërgjev, ky është Neroni, ka vrarë nënë, ka vrarë atë të shokën kur ishe shtatë zanë me, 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 me shkelë barku bëhet, pushteti ishi që diqën, pra ndaj ka zvaj ku të parathënja fushes ka një thënje të madhe, o pushtet me vështrim prej meduze, duze, pushteti të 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 në bur, të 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 Po ka qenë një, ne i themi baba se zdim që arem tjetër, pa. themi. Pa. Po ishe shumë njërzorë, Beqir Baluku, mërë aqë i dashur me oficerët, gëzoshim kur vinte të repartë Beqir Baluku. Kjo është e vërteta. Po ishin, nuk di, unë ti ti marësh këta njërës, me loj, loj, akuzat që sot është për të për të keshur, për ata pësuan tragedi, familjet e tyre. Nuk është dhe është për qeshur, ture... nuk është dhe, është për qeshur, përse, e dhe, dhe software, nuk është dhe nuk është dhe nuk ka është... personat stilë. Mirë prakë, është ajo që ne, akoma nuk po mbledhim veten nga, nga ajo që në nëngjahoj, që në, në ndodhë. Sigurisht. Po që është këmua betë, ti ke jetuar, ke ardhë në jetë e lirë, unë kam ardhë i lirë, ti kryem hapsira njëri tjetër, ti si njerës, se kushtë të gëzoj jetën, nuk janë qep njerës, në kokën ti, shkonë në i ky haznedari i vret me, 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 me pistolet, shokët e ti, i varrosin si qen atje, i marrin qojnë vranisht, i varrosin, i rivarrosin atje, si luajnë, me, merë me me të sheun, qojnë e varrë më varrë në, në këmbë urash, si më rëshky, këto, këto historira, po këto janë të Bizantit, në Bizant, po të ledzosh atë në Ruicin, do shikosh që rreth... Janë gjashëm. Po, gjashët <laughs> dhjetë e pesë, gjashët dhjetë e pesë për andor, mm -hmm. i kanë quar në hipodrom, i kanë varu në akëmbët, u kanë prerë hundët, veshët, e kush fëmite tyre? Po si jemi perandori e, e Bizantit, sot është avashtë, ne jemi në kohë të tjera, në kohë moderne, që shish nevoja të bëje të këtë... Nësa ko modernit të tjetosh, duke që egoja igo e njëri u të qënë ka që të mërshme. Mjë, për, Sa që i te kalon, do këto akto për masat njërzore. Brënda cilit ne themi që njëri u duhet i konturuar kështu, duhet jeti dashurin fund-fundi, duhet japi dhe të marrë dashurin. Por ja që i te i dhe këto për masat. U kryuan në Shqipëria, në, në kryu dramat të mëdha. dha. në tuaj Pështë, nuk e vran me plumë. Por, më keq, por e vran më keqë e kam. Por, se më keqë, unë që e kam përjetuar turpërimin e ati burri, a i kishtë i vind të zorë të vendet e motrat e tia, të vendet e vlezrit e tia, që ishin dhe që ishin uh, kuadro, e donin në që ishin pa tjetër më shkët, i vind të aju vun në një pozit, krej të pa merituar, më në pa bëra zgjë, për, për që a thot në ati bërë që vetëm nuk e di respekt për luftën, për familjet e dëshmorë, pëse ke për mëndë tja tje. Për të shamu habeti e shkyta. Por këtë libur ja u kapën dhe ju më pas. Po, mu më kapë në libin e Recep Qosës, uh, se si oficer mu asë kishin që më thonin. Ja, unë po e deklaroj publikisht, është vështirë të gjedhje një oficer ajtë të pasionuar sa shpën polaj. Tani, kjo s'është është asë përburë, së është për do këthejmë në ushtërimë. Dhe e din të gjithë shokët e mi se që bëja unë, si do që më kishin goditur e më kishin. Uhum. Por me që isha i biri, isha i biri i për... ulsiut, dhe me thënë, puçistit as dysh si ç'a emrin ti vetë? Grupi i puçistëve, a njëri prej antarëve të grupit të po, po, të grupit Atere, të bon puçist. Më, më gjetën, një pretekst një, një libri të Recep Qosheshit. A, nuk no, ka pun librin e babajt, jo, Ka pun librin e tij. Jo, ai është libri nga Panteoni rradhuar, janë shkëputur pjesë mm -hmm. me të futura në libri në kontinuitete, vazhdimësi dhe e bukurash, unë e kam thënë dhe në një intervjys tjetër, a i thot, kritika letrare dhe esese. Mua kritika letrare më ka pëlqyre gjithmonë, edhe në kone demokracisë, unë kam thash, kam shkruar 22 volume me kritika letrare, do më thëmë, mua më ka joshur kritika gjithmonë. Ne, kjo s'ka rëndësi. Ese nga Montenjë, viti 1903, këte i shkryet me dysë e sa y, ose e sa i, provë mm -hmm. ose sprovë në frëngjishtja. Mm -hmm. Edhe uh, kështu e kishte vënë regjepi në titu. A e kapëm të në shpendi, me esesët këj ka lidhje. Edhe më thë që, lidhje Pe kam? Eseset? Me esesët? Me esesët, se ese <laughs> me dysë. Po, jeni më në veti. Po, pa ja, e tregon. Të që. Po, murator. I kish marrë muratorët e në verë hodgja, na i sjedhë sekretar komitetet shpartis, antarë kom dhe qëndrorë, herojnë punë në socialiste, se kishin thënë tërmet në peshkopis, ti hedhim ujtë ngrotë lachit, që me që shftot e borë, edhe uhum. për hirtë të kësaj, a i kryoj një triumvirat. Ka kryu Cezari, Pompeu dhe kë... Uh, uh, Markrasi, atë triuviratin e parë. Po kishtë tjetër qëllim. Ky kryoj triuviratin në gjdo brigat, në gjdo njësi ushtarake korpus, sekretari komitet partijës, komisari, komandanti. Po a ishin të partijës të gjithë këta. Ta një hal ishtë kontrolon një tjetërin të kryoj një treshe që këtu fillon të poshtërsia edhe një në vunë i pozitë shumë të keqe. ati e bëjë një plenum, fjalla vjen. Për naftën, ne në me gjak të ngrirë se du jepim logaritë të ose për rujtjën e dhënve dhe Zampisli që e mëson të enveri që futi muzikë që të marrë shumë është me shumë me të sa historira, po ne tani dhe tyra tona dhe të shbën ju me fmit tuaj, po që lidhje kishë kjo vetëm për të ambajt në një presion. Presion, psikologi. Të... Po ishte, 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 e para gjëna njëherë, qa kishin me ne. Kjoj kopjoj, fije për pe, atë që bëri Stalini, 37-ën me, me Tukachevskin edhe me, me Hail Tukachevskin, që ishte oficieri më kulturuar i ushtërisë ruse, marshal i famshëm, me shok, me mira oficer, me qindra e qindra general, i shkoj në hell, i pushkatoj, e kotë, kotë për marrira, për, për alucinacione, Qa? për kapricho, për, për janë jetë njërës, i shmërë ti të luash, kështu. Këtë bërë edhe a i mene në ushtri. Në mërzishte atë detyren, mundohë, në rrinë të mëndja, që të bëjmë diqka të mirë, në interes të vëndit tonë e dëtyrës në nërkurë, rrinëve gjakë të ngriqës të do mblidhë organizata, do mblidhë dhe kolektivi, do vinjë i deleguar, i deleguar i zotë në rrujë, la futi pas taj tsa, kontrol punëtorë u shtarë. Puntorë dhe u shtarë do shikonin akademishtin se si zhvillon sërvitjen taktike ose sërvitjen e zjarë. Në thoshin e, partia mbi të gjitha, part, ishin tsa kaptera antarë, se mërshin në klasa punëtore në këto antarë komiteti dhe komandë i brigatës, Sami mi me qolarit i një personalitet e ushtëris, duhet të një të miratonte, të, të diskutonte të, të këta kapterët se qa bërë rinë të esa miu, digjonë të se qa pralistin ata, që ata i thoni dorës këmë e këmës Nuk ishin asë qëregu i nivellit no, ti. Të bëjë, mm -hmm. thotë, shërbimin ushtarak, pran pranë atje ku ka shtëpin të bëjë, ku ka shtëpin të bëjë shërbimi ushtarak Po qa logike është kjo? Të dhe grada tha, edhe të bëjmë këshu a shumë, të bëjmë me, me të gjithë një shojë... Dhe gjithë si, populli u shtarë Ajo, <laughs> që kam besë si i mori dhe ato vajzat e shkreta dhe gratë, atyre ishin qarë thundrat në qesin zbathur në përfshatë, vini me ca pandofla, me opinga ato, me pushkë druri, do vune ca këshu me kunja në përvreshta që desandja i rorë Këto janë të denja për Jaroslav Hashekun, a i të vetëm që... Do luftonin në mullin të erës, me gjithë të Turpi qita, zoti, turpi zoti, që e ka të ndizë? Me gjithatë të një, në fund, fare a... pësaj vinte dhe ne mërtë popullit vinte prangat. Prangat... Por, por, ju, kur ju gjithë në libri dhe nuk e di, se që farë si, si ishte mënyra që ju vepulluar... Slanë dënim, si... pa dhe. Po shok të mi që unë gritën, pesë ditë para, s'kishin lën fjal e lëvdat, pa thëmë për mua, Kur ndodhë i kjo pastaj, e rrëdi orientimi. Jo, ja, të gjithë, kuptomi, se kishe edhe... Njërës me dignitet, pa Por, por uh -huh. fidhu, anë thanë, kësë janë gjë këto, thotë, këtë duhet të jepet për ndjekë e penale e prajtacion e propagandë, për ato e sen e ati. Si po mirë ta... me i thosha, hape një librin, shikoni, qarë thotë. A i fjalët më të zjarta për letërësin Shqipe, stigmatizonte uh, ata titistët, që i kishin rën brim më brim kulturës në Kosovë dhe lëvdonte nga nai frashëri te Ismail Kadareja Recep Qosja. një dhjetar i shquar as diskutohet. Po lezo s'na duhet ne, ne kjo donin ato patjetër, patjetër. Dua një shkak. E, po a i gjeje do të këtë? Ami kudo që shkoje, një herë bile më pa njëri te stacioni i trenit. Po vetë thashun kam takim thashun komitet qendror, presin thashë kam bërë një letër. Mm -hmm. Po pse kshu kshu? Mirë më po tha, po ti zdi qatë kanë shkruar atë aty, tha, ti di këtë, tha, po, dhe e mora dosjen time, mm -hmm. me tërmëndë është shumë e dhimshme. Njerë unë isha me 2A, 2A ja që nga ndjekje pra, nga sigurimi. Pra, ju vë ju mund njerës ju si ndishtë nga sigurimi? Po, jo, vetëm këtë, po, unë oficer, isha me leje me vajzat në pogradesë të prindët e gruas, me ti me shoqe, ata edhe i lë qelësin një shoku, ati shokut ja marrin qelësin, hapin shpin, kontrollojnë, vën aparatura dhe futen të komshia për balë që përgjonin tani se qarë, qatë do të bëja u qatë do thosha. E gjdoj gjenin në shpin tim e një lome guzhin që atë kam edhe sot e kësaj dite, 50 metro katëror, përveç në resave, aisa mu të kishim ne, në një, një libri, në, në një gjë, mm -hmm. kontrollojnë. Po kjo është shumë pashtërëse, shumë e randë, shumë më fyëse. Pas taj, pa folur që arrinin ushtarët të cilët më donin dhe më respektonin jashtë të mase. Edhe sot e kësaj ditë e ruaj misin me ushtarë si Luan Lazja, shkrimtari me shok, që thotë, unë pranoj atë rrë dhe disa vjetë të tjera në ushtri vetëm të kisha komandant shpendin, thotë, dhe nese. Dhe, Uh, uh, më vini më thoshin, në kanë thira ta të sigurimit dhe në kanë thënë që po, ta shikosh, ta, ta ndjekësht, ne habitemi, e dim ku shie për po ta themi, se si unë mund këtë dhe të tjerë, e dim këtë i po, po që ja të edhe të unë edhe sot e ruaj misin me këta djem që e patën këtë kurajo dhe qa kam pas mundësi uh -huh, e në dorë t'i uh -huh, ndimoj, kam uh ndimuar -huh, dhe nuk diskutohet për tua larë po, pa tjetë, atë. Pa tjetër, pa tjetër, Me gjitha të episode, keni pasur episode pa fund, të cila kanë në mbresan me mërë e Dhe shumë shok të tjerë të mitë e kanë pësuar për kështu. Shumë këta si do mosë që patën këto gratë e huaja. Këta rrinin shumë të trembur, shumë frikësuar, po që i koshë librin lotë e zambakut. Lotët është zambakut. Po, po, ajo është përkëthyër në Rusi këj liber, edhe për katër romanet të botura në Rusi, mu am kanë akorduar të pushkin. Ju keni marrë shmimin po, pushkin, po, po, pra pikur po, ishtë për këta romane, po, a, cilat janë për në Rusi. Uh -huh. është një histori shumë e dhimshme, edhe Yuli Pepua, me Gjevat Mustafën e morën e bën skenari, deshen të ekranizojnë, uh -huh. të bëjnë film, biseduon dhe me ata të kino studios, mos film ati, ajo kishte kosta shumë të madhe, kjo është... Lotë lot të uh -huh këta u takuan në bas me djalin në bas 30 vjetës Lila, Lila, që zabak do të thotë... Kjo është një tomi e juaj, dhe... apo që i keni marrë nga realiteti, është e vërtet? Kjo është në shoku im, Lutfi pra, Shehu, që unë kam punuar me të, mm -hmm. a i studioj në Rusi dhe pati një djal mm -hmm. e ka edin, e, gru e ti arriti u bëzë vëndës Ministre Ekonomisë Komunale, një gjë e bukur ka qënë, erdi në durës, linë në këtë djalin edin, Uh, i ndahu politika u takuan mas 30 vjetësh dhe kanë vendosur mardhënje shumë një rëzore të ashtë kuj ka dhe tre djemë të tjerë me lenën po me mm -hmm. gruan tjetër ato ven si motra me njëra tjetërën kuj me grua ka vajtur në Riga po Riga këto janë me, me kulturë gjermanike këto republikat për Baltike, Letoni, Estoni, Lituani me një fjallë është histori shumë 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 edhimshme. e dhimshme dhe unë edhe vetë kur ledzoj letrën që Lila që ande i dërgon Lutfiut, unë emocionohem emocionohem jashtë po, mëse, a që e dhimë shme histori. Mm -hmm. Që unë e kam përjetuar, këtë se e kam shumë mikë edhe familjarisht dhe me vim me ta. Pra, janë kryuar të tila të tila historia. Episode ka pa fund. Me, pa, fund, pa, fund, pa, fund pa fund, pa fund, Nuk e ti, ju rinjë rinjë dhe i kujtoni tashme me fëmijët tuaj, ndosha me bashkëshorë të në këto episode me vlajnë tuaj. Sepse ato janë rinjohë surë thellë në kujtës, tuaj dhe është të mështirë por, që të dalë. Po, ka një gjë, ka disa gjëra që duen harruar. Ashtu si kurse ka disa të vdekur që duen vrarë. Ma kupto këtë ku mm -hmm. e kam. Shumë e bukur. Êshtë, janë ca figura që, që e solën këtë zulum të math në vëndin tonë, këtë varfëri e mjerim, se këtu që ti thuash, këtu bënin kongrese, bënin plane pesveqare, bënin plakos i varfrije atë katër anët. Këta e shihnin si shejtani dhe bërni si kur jemi më të lumë të e botës. Unë që kam dëj njëzet vjetë, njëzet e ca vjetë fshatrave, e di që u ka të andisen, jo të të dzirë një kafe, po të tjepë një godë dhalë, po të i vindë e miku ata s'kishin. Dhe ata, shiko, ka një ky ministri i, i Napoloni i bërën, joj fushëja, ky kardinali i shëllje, a di si thot, njëriu e si mushka, thot, samë shumë të angarko shakë më shumë në nështrohet. Mm -hmm. Edhe, shton, lëre njëriu t'i që zvarë në mjesin darkë, për bukën e gojës në qofës e thot, shu që unë dyshoj dhe kam të bindje që këta e kishin të qëllimshme, varëfërimi dhe më njerimi në këti populli. Nuk ishte ka që e letë, se këtu mundësia ishte. Sure. dy vapora me grur të sidlje Shqipëris, siguro është buka. Po jo, më merë mua Vasil ziu njëherë në mjeku i, i fshatit atje, në një mësim për gjithsus që bënë, ta si stoja dhe unë, si nga uh -huh. ushtria, ishim mafër, dhe kishte arë një baba, një baba, një doktor në pension, profesora i nderuar, edhe po shikojnë tani se qarë ka bërë kuj me ato me qëndërën shëndetësore, mm -hmm. ku në suzerenitetin e ti ishte dhe qërëja kopshti. Edhe hymë atjetë e kopshti, kuj kishë varë një ristel me ca gosht, dhe gjdo fmi kishte një trast të vogël me ushtimin. Kjo që kishë veshë për herë parë një, një kshu të bardhë, plus të bardhë, edukatoria, pa dridhe e shkreta në Emocion. emocionet. Edhe e pyët profesori, thotë, si janë, fëmit me sistemi psikomotor. Mm -hmm. Kjo s'kish di gjuh, kjo dite motorin e krya agronomit kooperativës së nejtë, edhe jepte do të përgjigje, dërhyn doktori, Vasili thotë, ta the mu profesori thotë, psikomotorin thotë, mm -hmm. edhe mori qantën e parë. Qanta e parë kishte një buk misri, që rikoshetonte plumbi po ta qëllonte, me gur dhe me kokra misit pa bluar dhe një bisht qepe, bisht qepe të njom. Hapi qantën e dytë, po kjo. Hapi qantën e tretë, një kulaq pës leksh, një ngranajë që i thoshin. Kjo ishte më i privilegjurit. Kjo është tha psikomotorri këtyre fëmive. Ajo ishte një kura, jo pak e, e pruar, madhe, e tepruar, por një e vërtet e madhe. Ja, kjo ishte ushim, kjo ishte fshati. Ata e shihnin, dhe fërkonin duart, e gënjenin kokë. Dhe konin gjoja, sigur nuk ishte e kështë. Ndërkohë, në minutat mas, kona kaloj, mas, në fakt, mas, po, po në mbaron dhe pjesa e dytë, bënë një tjetër shkuputje, dhe rikëtë e misëri shumë shpejt. Publicitet. Ja, kur rikëtëm të pjesë të tretë, unë e shikoj që të kjo është shumë e vështirë që t'ju nga smoj dhe t'flisni për vetën. Ashtu si shtatë edhe në fillim të emisioni, do më shumë që t'flasin tjerët, t'flasin puna juaj dhe për për vetën tuaj. Në gjitha të gjithdo ku ka një histori të tijën emocionohet, unë e thashtë dhe në fillim, ka mirat, ka të këshia të isaj kjo histori, dhe më vjen shumë mirë që ju imbani më në detaj e gjyrat që i vogël, por që nuk do një shumë të komentone dhe të nëzirëni. Pas i jeni koshjent që ato që farë kanë dodur, kanë ata që i dini din shumë mirë të që farë kanë bërë, me gjitha të unë do të nga smoj të këtë disa foto të cilat janë me personalitetet. Dhe do fillojmë komentin me ta. Ja, një foto në e kanë hapur pikorit. <laughs> të bujerë ka pëgjion. <laughs> është njëri mirë dhe demokrati mirë. Etiketim shumë i bukur? E ja, është, është një trim që i bën atë dheut me karikaturat dhe ti një shërbim shumë, shumë të matë. Si që i bëri me festivalin e një më si që i bëri me filmat që ka luajtur, me profilet që ka ndërtuar dhe janë pashlyshme për të gjithë Patjese. telespektatorët dhe kinema spektatorët Patjese. e, e, e Shqipërisë. Mm -hmm. Kjo është njëri nga promovimet e libreve tua? Jo, i vetëmi më? promovimi i libri tim në Tropoj, kështë e kryetari i lidhe shimtarve pa. të Tropojës, Luzim Logu, Mh. poet shumë i mirë, Mh. organizator shumë i mirë, e kishin bërë feta kompli ata fakt të kryer promovimin e librit, shkuam shumë promovimi shok nga i dursi, qenë në po unë kam qënë Mathausen. është një histori shumë interesante, e babajtë një shoku tim, që imbjetoj kampit të Mathausenit. Dhe Sigurisht? ka një histori. Thu është, unë e kam pasur sit shumica, kuj ka qenë... Idoli ju e nëse... Po, edhe uh -huh. ka qenë shumë popullor, ku do kishte shok, e kishte miqë, nuk diskutohet, e kemi fëtuar shumë herë në, në durës edhe ka historira. Njerë po e lëvdonim uh -huh. me të madhe, ishte dhe sa dhja ra me të pastë, uh -huh. dhe kuj tha, ore u falemderi shumë për gjithë to që po thoni për mua, tha, po atje në shtëpi, mua budala më ngrejnë, budala më ullë, <laughs> dhe... <laughs> qeshëm me të malë, qeshëm. Njeri për ishte presidenti Ilir Meta, shumë dashamirës në shkollës shkollën Skanderbej, ka pas baban e ti oficerë dhe mësus në shkollën Skanderbej, mm -hmm. në veprimtari tonë gjithmonë, bile në ka thënë dyrët e presidentës, i keni të hapura, salat, qëfar doni, pa pagesë jo, të urveroni, më keni dhe muatë. Një gjesë shumë më masë. Po, Ismail Kadareja, këtu e kemi thiru në durës. Një tira për mas. Por, mm -hmm. ky është, a që është, i ka bërnderë Shqipëris, me qmimet që ka fituar, janë shumë më të, më të fuqishme, po të mblidhen se sa vetë qmimi Nobel. Tamam. Kjo, Nuk di që të themon për kadarem, kadareja është nderi mas i Shqipërisë. Një tjetër djallë trim. Ky është, <laughs> jo trim, po dhe i mënqur, mm -hmm. edhe që ka dhënë kontribut tjesë zakon që familjarisht për, për, për qlirimin e Kosovës. Por të ashi, luftrat politike, po është... Ishtë presidenti topi. Presidenti, mm -hmm. presidenti në bëri një, një ndërë të mathë, kur i dhash libri në Alamanët, prisuf Alamani që poshtërësisht e pushkatua duke që në mm -hmm. drejtori fermës Gjavzotajt, a i ledzoj libri dhe tha, jo, ja tha, nuk duhet si shtua ti tha emri një shkolle ose një një rrugë, meriton por a i meriton deri kombit dhe meriton. e mërin deri kombit. A e kishtë e gruan në Itali. Mm -hmm. Ky është historia e gjallë e Shqipërisë, mm -hmm. uh, heroj popullit në deri kombit uh, një qindë vjetë e gjashtë muaj, Rahman Parlaku. Që ka shumë pak muaj I ka shpëtuar jetën, në ta them tani që a ja i ka vdekur, mm -hmm. në naime dhe ky ka shkruar librin, mirë familjeve vlonjate që më bajtë në Sibirin e tyre. Kështë i kapo, e tem gjinushi, dhe Raman Parlaku shpëtuan në sajtë në nëzë dhe gjushës time në rrethimi që ju bë gjithë muradijës që zdi se nga të venit. I shpëtuan duke mbajt një rrezik. Êshtë gjdo fjal, gjdo lëvdat që mund të thuet për Reshat Arbanëm dhe për thjeshtësin e ti, e një rzilëku në ti, nuk, nuk vlen para, para, para madhështisë së ti si njëri edhe si gjigat. Do të regoj një qka. ishte mm -hmm. në Amerikë, Mm -hmm. dhe takon uh, Antonin Quinn, i cili e pëlqeu shumë shumë si fizionomi, tha dhe më njiske. Mm -hmm. Po qa bën në pension? Ka pension, tha për artistot? Po, tha, po sa mërë ti, mërë di zorë, thë dhe i thash 100 euro, se mërë të shumë pak atë në fillin. <laughs> mërë të shumë pak si 100 euro. Ta alë e po në 100, tha, dolar. A tha, po të themi gjë, tha, po të jetë e vërdet kjo, a i shtetë që i artistët si ti, tha, se i kishin lafosur Kosovarët. Në 100 dolar? 100 dolar, s'ka për të bërë shtetë kurë fjallë. Po, i del fjallë. Po, me ndota një ti, se sa... Mm -hmm, ashtu, mm -hmm. Po, kjo është e rjukë thujem, po. Mm -hmm. Kemi foto pa fund e po, personalitetet tjetër. Po, po. Unë shahër vinë tiran, do pi një kafe me, me Rëshat Arbanën, dhe bukra shë aty do të mblidhen ku janë e ku s'janë, si shok, artist, bo, një trujezë, mi, të skënderi, është një kafe e thjeshtë, për në në gjitha i sikur po e pim të palati brigatave, a, të sheratoni, për... sikur pojpim, po pini kafe më të mirë në bo, me gjitha është ditë shkaj që këta njërëz i bashkonë, shumë, shumë, shumë të mdhejnë dhe shumë të thjeshtë, gjagjiu, pedagogu, i, i famshëm, na duar të këti ka dalë ku shedisës e letrarë, Ta ishin njërës që, që, që të... Vlerësime, njoje pa fund, si, pa fund për ta njërës këta fatke si që i kanë ikur, po prap i kanë lënë gjurë më të tyre. Këta janë ata që rojnë pas shdekjes. Të kafja, të kafja rojnë si që pas shdekjes. Më... Po, pa tjetër, po, pa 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 tjetër. Është e tjetër. Mm -hmm. Bashkim Hoxha, <laughs> intelektuali njërë, dramaturgë, mm -hmm. romancierë, Skenaristë, edhe filmat që janë bërë, dhikun. shumë idashër, <laughs> shumë komunikusër. Shumë idashër, dhe mua vje shumë jë që shumë isën e këtyre personajëve i kam pasur pikërishë në këllëtuve që i e një udhërë ju sot. ka që okay. në deri dhe qanë për pa. mua. Miru Shkabashi, para se në diktu me këtë isha, pikë kafen, kjo është, si kur është bërë për ezopi në... Emozione pa fundë për shkonë. Emozione pa fundë. Ja është zakonçë Dritërojë, sërish. Dritërojë, baba mondi, <laughs> është e burë, ashtë ka qënë Skëndërbega së dhe oficerë. Pra daj në kemi këtë misi me baba mondin. <laughs> e keni pasur në shkollën të uaj. Po, dhe në zdo aktivitet, këju është në kryet vëndë. Njeri shumë i mirë. Shumë i mirë dhe... Për po, të po, pozitivitet po, dhe dashurit dhe pra, mondi. Pë, Sarapi, dhe mundin. Prapë, Thato Sarapi, këju ishte mikë edhe me këta agalit dhe në nëntime Anële në vlorë. Në po, pra. po, mm -hmm. po. Doktor Berisha, kështu është jemi në vdekjen e përkëthysit të shquar Amik mikë kasërua. A, kasërua. Mirë po ka ardhur aty në, në, në katedralen e Dursit, mm -hmm. ku janë bërë homajet e janë bajtur fjalimet, dhe Dom Gjergjmeta është një orator i lindur, burimënqur, dhe a i fjalën atje. Aty u takuan pastaj Beberishën, jemi takuar disa herë. Êshtë ledzusi më i jashtë zakonëshëm dhe me një kujtes fenomenale. Agim Faja është piktori miki të gjithve, uh, drojet para një vite gjusme, mm -hmm. e vueti shumë vdekjen e mëdërries grua së ti, është në shijak, të gjithë venin, po unë Gjergj gjergjë vlashi venim veçanërisht shumë, që i gjindeshim se aji kishte prerë dhe një këmbë, nga së mundja. Këtu është profesori im, njëri fenomenal, Ismet Bellova, bilbili i ekranit edhe i radios shqiptare, me, me gruan, ha, nuk ka njëri, nuk ka është Skëndersa Laku me evitoren, po që është fletë nuk diskutohet. Figura shumë të shqyur, a ka personalitetet cilët vështirë se i vinë më këti vëndit, do shta po ishin vitet që produan këta personalitetet nuk, nuk dhe ishte fatin mafë që ne kendi, patel, ishqnjol, në patëm, për e di, nuk e di, nuk e di, zakonshëm, e di, nuk e Po, shumë modest, shumë... I, i lidhë suditrisht e njëta taj gjithë, thjeshtësia që ata kanë, karakterizohen? Si kur unë të silja, vetëm fotografit ku jam duke mbajtur fjalime në veprimtarit që kam organizuar unë për promovimet e librave, së nderimet e figurave në teatrin Aleksandr Mojsi Undurës, do duëshin pa frikë një dy në dimri, vetëm një fotografi për se cilën. Edhe të them të drejten, them, them që është faqa e ndritur, thami po flasë për vetën, Bardagasi, një poet dhe prozator shumë i mirë, thotë, të gjithë ne i detyrojme shumë shpendi se qa ka bëra i për ne dhe për dursin. është shte vërtes. Dhe nuk kam pritur kur, unë gjithmonë kam pasparimin më mirë të meritosh të mos fitosh, sesa të fitosh e të mos meritosh. Që që nuk unë jam inderuar i respektuar dhe i qliruar në ndërgjegje që kam bërë, ata janë Amerikanë, që kam bërë për, për njërë. Këtu është që malkërtusha, po, artisti, po, i jash zakonshëm. Vangel Koja, po, i madhi Vangel Koja. Vangel Koja, mjeshtri madhë, tartari që mm -hmm. sa unda me të hipa në autobus, me njoftoj më vëlla që një arrest kardiak edhe vdikë. Sa kisha shkruar për të. Po, gjithashtu këtu jemi po, në veprimtari promovuse për myftiun Refika Jazi, edhe i ka qënë me, me emër. Unë kam bërë për të gjitha, si thua shë, pa pyetur se është për fe, se është për uh, se është për një vajzë gjimnazi, se është për kadaren, pa... Nuk keni bërdalime, pra po, kanë që të gjithë një lojë për ju. Në shumicën ekspozitave, unë hmm. pa qënë piktor, mua më kërkojnë të mbaj fjallën e qenjes, <gjë> e botojnë në për gazeta, po është mm -hmm. piktura, ajo ekspozitit pikturës e një mjeshtri, por edhe, edhe organizatori të jeshtë zakon shumë qa vathit, uh, që është brapa me gruan e ti, oh. atje në në ju, galeri njërën Nikolet njërën Vasia. Ah. Po ky lëret ah. është libri fundit ishkruar nga një dorë, si kur është me përvojtë madhe, Në doktor, doktor Nisufi, Kandel, më, ka, më ka befasuar mm -hmm. me, me, nuk e di, me, me sinqeritetin, me të kuptuarit e atyre realiteteve dhe a i ka operuar bëj atë që ka par vetë, pa shkelur betimin e Hipokratit në asë një rast, duke të reguar të vërteta që më e ti, kur tha një ditë, bi Bibel, mbi Kuran dhe mbi kushtetut, mund, mund të dorën duke u gjunjëzuar. dhe unë duke njohër se që karakter ka këj burë, them është modeli se si duhet, shiko, ne të tërë erdhëm nga i sistem, të mos burë mi mikota shi, e thotë së lëgjenicini të këtë aji arkipelagu gulak edhe unë e kam cituar në shkrymin tim. Ne të gjithë ishim ata pionerët, thotë, që shikonim me shaltë kuqë, që shikonim nga duart e ati që i binte borjes, mm -hmm. edhe thoshte në luft për qëshin e partijës të jeni gati, gjithma, e përgjieshim gjithmon gati. Këta ishim të i erdhëm, nuk është faj jonë pëse një gjau kjo me ne. Faj jonë do jetë në qofë se të reagojmë sot. Sigurisht. Eh, nuk, a i di të reagojë si qytetarë, Po, a gjithë në për në, në, në burgime? Nuk, po, nuk pa prek një njëri dhe duke bërë analiza të thella, nuk e di, ju i keni ledzuar pa tjetër dy romanet e famshme të Stefan Zvajkut, Maria Antoneta, Maris Tjuarti, a i nga mos njohja dhe nga pak gjë ka rritë të bëj me, me, me analizat psikologike të jashakonshme. Këj bërë në analiza të jashakonshme psikologike. Edhe këj Henry, ka shkruar një parathënje shumë dashamirëse, shumë të ngrotë dhe shumë të vërtetë. Pra ndaj më vjen keqë ku në një ka dëshim, o s'ka lezuar librin, o ose duan të dalin të që... Ose pa, para, para gjykuesh, ose Nuk është e drejtë, lezoj librin me, me, me... edhe shihe njëherë, se shumë libra lezojnë dhe mes reshtave. A i visar Gjiti, që është një prozator i shkëllqyër, thoshte, ne në burg e lezojnë mes reshtave Ismail Kadaren dhe prisnim qëfar, ati shikonim, qarë do bëtë, qarë do gjasë, qarë po... Pra, e kuptojnë, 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 disë reshtave. Pra. Si. Ta ledzojnë mes reshtave, me isë e shpesherë, nuk është aqë mes reshtave, i thotë të vërtetat. Si janë. Ashtu si që, nuk që janë. Është nuk është indiferent ndaj gjëndjes ekonomike të Shqipërisë, nuk është indiferent ndaj karakterve të mrapshta të atyre që përfmit e tyre bënë i qmos, edhe nga nga tjetër Liri Belishovë nuk i epin leje të të shikon të e vajgjën po vdiste me kancer, ose e, që për zgjidhin ata i dovinin të ingushëlonin përvdekje në përvdekjen e enverit, i ja, shikoni biografit, ja, mm -hmm. pra në kuj është tamam ashtu si që duhet jetë, konkluzionet të nëzirë ledzu si vetë, pas taj si tja ketë kokë reqefit. Por a i ka bërë detyrën e ti si qytetarë dhe i ka bërë një shërbim të mathë të vërtetës historike të Shqipërisë. Për një gjë që nësë kishim për ta njohur horkur. Se kush do të bëndë të atë? Mirë njo e dhe respekt shumë për profesorisë të Shkalo. E duan shumë të atëmi publikisht. Ashtu është, edhe një shëmbëllë, se si duhet të gjithë të reagojnë të reagojnë me objektivitet, Trajita. pa mlefe, pa cmira, pa zi, duke thënë, pluset, minuset, boj, është, i ka të gjitha bojnë, të gjitha njyra të jeta, mos e marim bardezita shi. Kështu që ky e ka par, e ka par me shumë realizëm atë që ka hedhur në letër, Sigurit. e ka menduar mirë, dhe po them, unë kam, kam shprehur dhe këtë. Ne kemi humbur, po të mere këj, jo me diabetologjin, në shkallë Evrope këj ka kontributet më dha të merë me letërshi kë njëri, unë po të themë, <laughs> <laughs> shumë... që do... është e vërtet, është vërtet. Me gjitha të duat të ndalem, juve ju përqenë shumë të flisni për tjerët. E vurare, nuk do një flisni farën për vetën. Tash mungoj shumë e shumë të tjerë. Po, do doja të bëjnë një përgjës specifike. Po pa tjetër, bajadot, do doja të bëjnë një përgjës specifike. Ju përqenë në shumë të shkruani një prozë, poezi, ju pëllqenë më shumë romani, publicistika, ku doni, ku, ku në më mirë ju? Unë s'kam le gjë pashkruar. Po, pikër, pikër ishtë, pra ndaj, për endaj përfes, dhe i me shoj më që më thot, ku i shkruan, kur i shkruan, <laughs> as vetë nuk e di, edhe gjithë më në them, me kaqë, ta lë, se nuk është. Vetëm kërë vetë po vet, e shohë vetën Po vjenë vetë, vjenë vetë, ju nga shmonë me sa duket. Me gjitha të mua më, më përqenjë shumë poezit tuaja. Nëse, nëse, Ju do në recitonit dy poezi që mua më tërhoqën vërtet shumë, ishin shumë të ndjera, ishin uh, poezi dedikuar dashuristë në faktë, uh. uh, nuk është turp të dashurosh, tani që si ju e unë do doja të gjojë nga goja juaj, sepse mundi recitoj se do unë, por do më përqenë të shumë të, të gjojë nga ju. Për e mbi. Të anë të thjeshtë, Janë shumë të ndjera. Nuk është turp të dashurosh. Nuk kam mëngej që të trishtohem dhe s'ka mas lotë të zë të qaj. Më nga morali s'do pengohem, bile për të kokën s'do qaj. Nuk është turp të dashurosh, të kesh një mike gjithë më pranë, të thot një fjale të dëgjosh e të pushtosh pa funde anë. Turp është të heshtësh, shë buracak, e të mos hapësh është kurgoj, se dashurin një frikacak, nuk ka se si të meritoj. Shumë bukur. Tjetër është, tani t'i e largën. Mhm. Mm titulli pari kësaj ka qenë shkruar në mesnatë, se ashtu shkruar, nuk e di se si me erdi. Erdi muza në mesnatë. Po, po e ndryshova pas të Tani, ti e largët dhe hua je, si yli në të gdhiri që fëtho të shëbine. Mornica në për trup më shkojnë kur të kujtoj, u shua edhe zjarri që desh më përvëlloj. Ti ishe një dëshirë, ti ishe një krimë, që kurë se gzistove vetëse në trurin tim. Ti more, ditë e mija dhe netë ti more, si që merë në beshi që një lule në bregore. E ndoqa pra pa hiqin, a zgjë pas, dhe vete në gënjeva me shpirtin të rgas. Në ndra fluturova si zogu shpres plot, e ku nuk të kërkova, por gjetave të mlot. Në pem të asho fityrën, në erëzën të adëgjoj, ti kur nuk e qënë, por unë të ndashuroj, ti dole nga peneli, nga pena dole ti, e prap kemi një jetë që bëjmë dashuri, se peme dhe erë, Gjithmonë do të ketë, dhe zëmra të rëndjenja, për herë do të jetë, pra ndaj dhe pse largën të e hua je, si dhjel do të ngrohë dashuria për bine. Tani për të moslën, për shtypjen e një dashurnori të pa ngopur, <laughs> më lejo, e bekuar bashkërtja be ju, po, e? të ledzoj vetëm një poezi, <laughs> uh, me motive mitologike, uh, që unë e shkrova kur isha delegacion ushtarak në Athin, dhe kur vam në Akropol, gjeta një, ishte këshu Ciceronia, që në shëqeronte, një vajzë e dobet, ishte si duhet e anglishte sa jo, por e dypunësuar mm -hmm. aty, pa tjërë që, që po dridhej. E pyës për këthysin, qar ka vajza, në thotë që i kanë thëmë për ty që je historijar. Unë qeshe, <laughs> e, edhe e mormat vajzen, bëm shumë fotografime të, u qëtensionua jo, edhe na shokjëroj ku do. Unë në darkë shkrova këtë poezi. këtë poezi mm -hmm. për Akropolin, jo për vajzët. Mm -hmm. Akropoli bi një kodër gjithë gurë e mërmerë, që e, mbretit par të atikës ke kropit i bënderë, ndaj dhe unë nga zëllyër ka mërë në mendime, kohë e bukur dhe e largët e ka prekur zëmërëntime për t'i vënë emri qytetit të urfullon Poseidoni. Kish që në mjaf një degulliri të ndërtohe i partenoni. Pas taj fidja në skulptur kishë të bërë një mrekulli, Athina janë dër epoka kë qyrte ligje drejtësi. Pas i vrau dhe fëmijët edhe dhe erdi në Athin, motër e qirë qës me dea, ku ta ketë patë su shtëpin, si shkëllqen të kë qytet nga pishtarët në përnat, procesionin nga kalon të e kur vinin pan Athinat, aty shtrijet edhe vendi ku mbajtë Filipiket, Flaka që ndezi Pelopi në Eli kur s'fiket, në kjetësi ka në stadiumi s'ka më lojra olimpike, sheshi shënjë të me portik është këthyër në relike. Ja tjejnë të tokë që i thonë akademi, ku platoni dhe të tjerë shpjegoni filozofi. Po falanga, ku zvarit e je për cjellë prej njërzis, klio ja këngët, ku i thurët në ndërim të trimëris, o Sokrati, ku i tale pasanikët kokëbosh, duke vdekur pse vendose në përshekuit i të roshë, Diogeni me kandil, vazhdon të kërkoj një sot që lampat me neon lamburisin bëja thinë, heshte atri Dionisit, aty s'ka më spektator, so foklion dhe eskilin, nuk i zë njëri me dorë, dhe e dipi në kolonë, në pret e pret me sytë nëzirë, që të dalë në këtë skenë, tokë me herojtë të tjerë. Akropoli mi një kodër gjithë gure mërmer, që nga koha e ke kropit gjithë botës i bënder, dëshmitari historisë dhe legendave pa fundë, para me e një ulli madhështor degët i tundë. Shumë e bukurë, fantastika. Kjo është... Kjo është në toni që nuk jeni më shumë i dashur me poezinë. <laughs> jo, jo, jo me poezinë. Unë edhe prozën mendoj që e kam poetike, bile mm -hmm. uh, poeti edhe poetinë. Edhe shkrimtari, mjafti mirë, petra qëristo i sot është në Amerikë, mm -hmm. por shumë aktiv dhe boton herë pasere, ku unë kam botuar kur e kishtë shpin botuse Globus, këtë ka thënë shpendi, edhe në kritik është poet. poeti, a i nuk godet, por, dhe përgëdhel, dhe i thot gjërat me, me në mënyrë të, të, të butet, a Pra, shiko, e shkruara është pjesë pjesë e vetë e shpirtit, e shpirtit të njëriut. Ky është formimi, më thash, kër po vija këtu, unë gati sa slotova kër pa shkollën ku kam mësuar. Se para kaluan para meje, ata zërat e gëzushum, të atyre skëderbegësve, atyre djemëve të sinqertë, atyre që, që e doni maj shumë njëri tjetrin, që kishi maj që dëshira për jetën, që edhe na, si thuash, na to kote vështira, dinim ku ta gjenim gëzimin e kënajsin, të, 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 të mirësia, të bukuria, uh -huh. të dhe që... Ashtu në betëm të rjetën, të rjetën. Dhe, dhe, dhe është një bekim. Ashtu është, kjo është është... Po nuk e di, unë do doja që të dija nëse e keni përcuar dhe tek vajzat tuaja, këtë dashuri për librin, për të shkruarën, për poezin, këtë ndje shmërin ka ishtë madhe. Vajza e vogël, Blerta, ka shkruar një libr me poezi. Ha, i ka një Serenatë e ka tituluar uh -huh. dhe e ka bëtuar të gëzim tafa. Êshtë një shpi botuse shumë cilësore. Uhum. Kurse vajza tjetër është artiste, është soprano, e kam barur akademi në arteve. Kam marrë më të mirën e mundë që po, me nga primër dhe qëre. Po. <laughs> Një foto shumë e përshumë. Ja, batu. janë të dyja vajzat me Tatjana. <laughs> janë të treja vajzat. Gruan, të treja vajzat me <laughs> Tatjana. Dhe, vajzat dhe këtu jemi në shëna umë për herë të parë me vajzat, uhum. me Tatjana. Dhe e bukra që këtë fotografi në e ka bërë aji që më pas do bëjë dhe në rionë. Ka... <laughs> ka qudira të më dha, a i është në astruga. Këtu jam me Meri Lalajnë, që më bitë të veç të tjera, -hmm. që është njëri rrimë rekullushëm, me, Meri Lalajnë ka një libër shumë të mirë për Lasgush për Radecin, ku, ku, ku e, e je portretin e ti, ashtu është, po. Dhe tjetra është Fatime Kulli, shokja jonë, që është në shkodër, qamja e shkodrës. Kjo është i me shokje, Tatjana, që kam shkrua libri në... Që nuk e di nëse ju është drejtuar në njerë si Tatjana Onjeginit. Onjeginit për margudzimi që të shkrua që <laughs> gjithdo deshik në me shkërtitin. Nuk e di, ka, ka margudzimi Tatjana njëve. <laughs> po, po, kemi histori shumë të bukura <laughs> me këto, janë tek libri atë. <laughs> Këtu jemi tek para asaj muzeut arkeologjik të Sheshiliria. Po. Por janë ndryshuar tani këto, janë uh, ashtu. Uh -huh. Se në durës vete ku vete, a do përfundosh në bregu detit, pina një kafe, vjen të ako në i shok. Kjetar, e, vjeta i shok nuk, uh, nuk e di, kemi poezitë nuk e di, kemi poezitë të tjera në duar, shkrimet të tjera, sepse vë bashkëshorët e o thotë nuk e kuptoj se kur i shkruan, kur në nuk nuk i nësien. Kështu që i keni, me sa duke di i keni në mëndjen të edhe... Unë këto uh -huh. ditë, dzora dy libra në një ditë, një me tërgime, një me kritika, je e librave, mobiljet e vjetra, mm -hmm. dhe librin me ese, për i të me titullin rrëthshmë, ese rrëthshmë, prehjeve oh, mitologjike. Oh, oh, jo, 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 këtë nuk mund të lëpa për... e ka luar, keni vën foton e bashkësortet të uaj në një kopertin libri. Po, në një jo, kopertin libri. Të... Se ka bërë, ka shkruar dritëroj me mm -hmm. sa dijen letrat e mm -hmm. tyre, dhe e themu në parathonje. Basi ma dha sa dija, a... thash, po, më pëse si shkruaj, i thosha vajzave, vajza, <laughs> po, dojtë shtëpia, të para do shptoni letrat. Pastaj të Aten, tjera. pasuria më madhe po, që... Edhe vendosa, keri. sa, sa t'u them, aty të ale këtë, i marin si marin letra. Më mirë po, <laughs> më mirë po i hethë në liber dhe e shpërndajet. A i është botuar në Rusi, lotët e Zambaku, është Lilja Stjot. Një tjetër po, titull në po, Rusi. Po, po, a i është e përdala, bludinca, është fati tragjik i një vajze që shkonë në Itali dhe... Sërish një, është një histori, histori e vërtet? Po, është histori shumë e vërtet, e një komëshies tonë, Yllë yle bukur, fatë keqe e madhe. Që pati një fat dhe... jo të mirë. Po, Sërish rusisht. Po, edhe a është... Një që u botuan. Po, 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 A i është lafuqilacion, e është pushkatimi në rusisht, që është botuar pa. edhe në rastriel në, në, mm -hmm. në... Nuk të... mungojnë kritikat letrare tua, Po, ja? kritika ja? thashtë Por gjithashtu nuk mungojnë volume... dhe librat që të tjere të kanë kushtuar. Po, lume. janë... Tani po, po dhe libri tretë, me janë voluminosë, janë këta librat që keni këtu. Uh, Liria e të shkruarit? Liria e të shkruarit, dhe ishtë i pari të shkruash, pari, në, lirin, të shkruash në liri. Ta. Dhe Jem shiko që them këtu mm -hmm. të kjo mm -hmm. është e bukur. Uh, këtu jam në Zvicër me Tatjana të Gvajza, edhe që i kam vëmë këtu mbrapa një, ata që i kam potuar. Zdua të jadi se erdi fundi, se fundi akotë më vajti mundi, se dashurova gjithë bukurit, dhe zbukurova gjithë dashurit. Asa e bukurit. <laughs> kjo se është edhe qikësi e pita vërri. <laughs> jo, <laughs> Jo, jo, do vetit aty në liber, kemi ende shumë ko. Me të atë më bëmë për që të gjithë libra tuaj jeni ju, ju me Tatjana, nuk ndani po, një kur. Po, po, nuk. Oni një gini dhe Tatjana janë ku do. Një gimi, një gimi, të <laughs> me gjithë atë poezia është... Po, ajo është interesante. Letra, po, Vërgmali letrave. Uh -huh. Unë titujt librave me kritika kryeshishë ja u kanë dhe në këshu. Uh, homaj librave. Do të thënë, libri si papirus. Mm -hmm. po thahet shpirti. Të gjithë titujt se e shikoj që po largohen. Ju më pyetët mua për vajzat, a u ka, as vajzat, as niprit dhe mbesa, të them të drejten, nuk, që unë nuk kam kushtuar dhe një libra atyre, dhe ja të kjanë këtu perla me bukur, janë perla, gjastini dhe rubini, mm -hmm. dhe, dhe, dhe këtu unë jam të, të, të lasgushin në atë nuk ka në një vullnet të math. Me zor mundohemi të biblioteke fëmive mm -hmm. në durës, që është të muzeo luftës, mm -hmm. të marim her pasere libra, të i detyrojmë të ledzojnë, të ledzojnë, po jo aqë sa, ashtu, bile i thamë gjastinit të zvicërës, i cili fletë Shqipë njësoj sine. Sigur është rritur në Shqipëri. Po, mm -hmm. i thamë, ty gjastin do të të lëmë shtëpinë, dërhyri rubini, po mua tha këj i durësit. <laughs> Ty i tha Tatjana bibliotekën e librat e babës. Nuk i dua, më lodhin, e do të dhe dhajnë <laughs> e pjesë në shtëpi. Si po, nuk është shikon si pasurin. i gjithë është i gjithë brezi, po, brezi. Por brezi, është, është i problem, brezi. Në, dhe uh, shikoj, uh, ve në shkollë fëmit në, në gjimnazit pa qanta në dorë. Pa libra, nuk shikon një njërës me libra, me gazeta. E ka si për turpë, i fshehit. bile... Uh, i kishtë e e kishtë marë dy libra këshuaj nipi dhe po vente në këto kurset e anglishtes. Mm -hmm. të anglishtes. Je për mërë të që, mërë po, mërë në qantë, nuk mërë në me përbuzje. Sa vend afër kësaj mësusës uh, anglishtes, një buri vjetër, o që unë i, thotë, a i shetë ato libra? Kjo të rëpërua. A i shetë, <laughs> <Kjotr për u. laughs> si e merë librin ashtu me shpërthirë. Pra, po rritet një brez të ashi që po i largohet librit për mua, është fatjesi e madhe. Ato emocion dhe, dhe edukim estetik që, që përfton njëri unë nga libri, kur nuk mund të amarrësh nga As një gjithë tjetër. As një gjithë tjetër. Do, do, do marrë lufta e pache ti në përmjet celular. Nuk e mërë absolutisht. Do marrë donin e qetë. Do lezosh këto këta shkrimtarët e më dhejnë kur nuk bëhet ajo dhe shi themi atë që është. Me në të shikoj poh, që poh, poh, poezia, mitologia të kju po, ka, ka zënë një vënd shumë veçan. Shikoj që një libër me poezi, me motive mitologike janë pes edhe në greqisht. Pes libra. Pes libra. Me Atë dhe unë e aktualizoj mitologjin, kurse këj fundit, unë nuk e di a keni zorë të nëzirni po. e se... Do më tregon ju cili është. Ese se rrës shprejheve mitologjike, është uh -huh. kruar në Po aty duhet jetë, pa tjetër. është kruar... Ja, më falët mos është. Ja, do t'aj gjejë unë të një. Po, po, e gjeta. Ese se rrës mitologjike. Po. Keni një loj afekcionit shumë ditëshëm për mitologjin. Të shë zakonëshëm. Dhe si është kruar, nuk ta beso njeri më tha, këj ka drita që ka shkruar mbrapa për këtë libër, tha, edhe Akademi e Shkencave do donë të dy vjetë, unë kam shkruar në një zetë ditë. Isha me uricemin e lartë dhe svisha do të pucët e beta në shtëpi. Po tha, shdo e keqe e ka i të mirë. Do të bëj, tha, shumë një liber. Dhe pse më lindi? Një publicis i shkëllqyër që kemi ne, nuk përja po the me emrin, që unë e rezoj me shumë andje pedagogë universiteti, Në dy shkrime, se ka Lapsus Kalami, i thonë latinët, po e bënë në dy shkrime shpate demokleot, pa. po e shpata e demokleot, dhe nuk e nderon një pedagog, Sjur. thash, përdorin shumë për shprejhe nga mitologjia, pa fund, por jo të gjithja din kuptimin, jo të dhëndin ku përdorin, jo nga e kam për dhe si duen përdorur, në qëras duen përdorur, se janë politikanët që këta, ekskludohen, se të merën këta me, me këtë punë, po mm -hmm. janë gazetarët, janë opinionistët, janë intelektualët, po dhe njërës e zakonë shumë, pra ndaj thasht të shkruaj këtë, dhe në një zedit unë shkruva librin, ese se rreth shprejhjeve mitologike. Ta një pëmburë, me qësë së burë ka dalë një librë jo i keqë. Ka dalë librë jo i keqë. Ka dalë librë jo i keqë. Thebë që atë kushdo që e ka ledzure, ka pëlqyrë shumë. Dhe mua më vërtet shumë mirë që u kisha këtu, Mbaroj minutaj i emisionit dhe po bon më vjenë shumë keqë, më fakt që mbaroj, do doja të rritin ma koma më shumë, ishte të nëjësie vërtet. Ju falim i derit, ne bëm i biset të lirë, do fëta jo shumë të e, disiplinuar, po s'ka si, rëndësi, rëndësi ka që të shfaqim disa mendime. Pa tjetë. Edhe Kërështë uroj një prano të që të keni, <laughs> po, të <laughs> keni sa <laughs> <të keni, laughs> më shumë tëftuar, shumë të mirë se unë asë diskutove të njërës të nderuar, të ndjekim shëmblin e ve të njërësve të mirë, ka këj vënd sa të duash, këta do në qojnë në Evropë. Se ministria e ka një, një defekt të mathë, që asë një lek nuk je për librin, shumë e kursuar është për kulturën, qeveria, ta shi unë se kuptoj, si në Evropë, si, si qobandove është në Evropë, Ne kemi këtu kapacitetë, ne kemi pasur para qlirimit, o zotë qarë qarë intelektual është të shquar të nivelit evropian, të nderonin Shqiprinë dhe ku ka fishte, ku ka konice, ku ka nolle, që ti numëroju dhe, dhe zhi. Pasur i e madhe janë. Sot tani është gjyna, të ashtu, edhe se të zduat mërë me politikë, se epikuri thot, i urti duhet mërët me politikë, vetëm kure dhe tyrojnë. Por, të dalë në parlament, një zhgaravin deputet dhe të flasë atje, të më falin njerëzit për këtë, edhe unë të adigjoj, po fyë her, e herë, e ndjej i vetën shumë, shumë, këtë do drejtoj Shqipëri, këtë do drejtoj Shqipëri, po pse që jemi në fiset egra që të natë na, na drejtojnë këta njërës, pra ndaj këtu do mbleth në ndja mirë, këtu do bërë një qilizë me madhe, këtu do ndryshu shumë gjëra, edhe të vje në vëndi, pra ndaj emisioni që ju drejtoni, ishala zgjatet shumë, por duhet gjdo televizion ta ketë një të tilë dhe her pas herë të gjithë së bashku të themi ja kush është kultura, cila është kultura shqiptare, ja kush janë intelektualet shqiptare, ja janë, kush janë ata që e meritojnë ta aqojnë këtë vënd drejtë qytetrimit evropian. Se në fund fundit kemi qenë midis disë dy qytetrimeve më të mëdha të botës, Romës dhe Athinës, dhe mbjetuam. Jo vetëmorën, po edhe u dhamë atyre, Sigur. Atëherë shi të ulim kokën edhe kemi lënë vëndin tonë në dorë të ndërkomtarëve të të huajve, jo më mërëzot, vëndin tonë dhe dhe a vëmë bjokësi ne, Shqipërisë vogël, ti dalim ne, i ka të gjitha kapacitetet Shqipëria të të të. Ndaj the mu që kjo e mision tijet... ka një rol, jeshtë zakonisht të mafë, edhe në ndërgjësimin e njështë, edhe në tregimin e shëmbullit, në shrugë duhet të esur, edhe të njallë një optimizm në shpirt, pritë se kemi dhe gjëra shumë të mira, pa si fjetë, janë bërë në për Shqipëri gjëra të fjetë, mira. Fjetë. U faleminderit derit edhe njëherë që më kushtuat vëmëndje edhe më patë durimit të më digjonit. Faleminderit ju, na si që u kisha të. Të ndërruar mi që mbërita më shtonë të fund të rëthimit edhe për këtë fundjavë, i falem deroj pa keni që ndërruar me ne, do të ridakojme si gjithë një fundjavën tjetër. Deri atëherë kaloni bukë.